Qeparja, me ngullë, me dhe këkërdhëca. Jo, mëre. Qka e këkërdhëcat? Se di. E një me një asë për të tjesë, ne. Ashtë një vegël muzikore. Qepara. Qepara. Cimbal. Se i dhe cimbal i thonë. Si harmonika, si... Jo, që janë dy pjatat bronze që janë kështë. A, si deve, me bo të batu, po, po. A e dini se qka është qapare? Qapare? Parje? Jo, nuk e di. Hajde, fort, fort. Nuk di, nuk di. Parje është për me argju. Jo, jo, qapare? Në vegël muzikore është. Ah, ajde. Këtë qka? Si dajde, në është? Jo, janë dy pjatat bronze që... Po? Mën është mirë rej me zvete dhe kryo një tim. Po, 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 ta shë... A, ta... Po, po, me talë që... Po, me talë. Ja për muzikë, është aja, po ajo muzikë pak ma... Deti e kumë po ma te, për e dinë që kalojnë kështët. A e dinë e se qka është qapare? Kush? Qapare. Sapare? Qapare. Një vegël muzikore. Cimbali, thoi ndryshe. Për di, po s'po më me shprej. Jënë dy pjatat bronzet. Po? Metalike. A për ju kujtove ta heq? Yes, më kujtove.